ditë përpara vendimit, kryeministri paraprin jos për negociata, 3 vende janë skeptike, thot Rama, por sipas tij vendimi nuk ka të bëjë me qeverisjen në Shqipëri. Të dënuarit porosisin vrasje edhe nga burgu, kështu deklaroi kreu i burgjeve gjatë raportimit kuvend. Ismaili evidenton edhe riskun për përfshirjen e policëve në veprimtari kriminale. Pensionistët rrezikojnë të mos marrin shpërblimin e fundvitit pasi nuk përfshinë ndryshimet e buxhetit pas kërkesës së Ahmetajt, ministria premton rishikim. SBA ndërmerr sanksione kundër Turqisë për Sirinë, në listë përfshihen produktet e çelikut dhe bisedime tregtare. Trump flet për një krizë të mundshme humanitare. Shikues nderuar, përshëndes, do të jemi bashkë për këtë edicion informativ të orës 16, do të vjojmë menjëherë me disa prej zhvillimeve kryesore. Mosbindja e disa prej vendeve europiane mbi reformat e ndërmarra nga Shqipëria rrezikon vendimin që Brukseli pritet marrë në 3 ditët në vijim. Gjermania vazhdon të nxjisë hapjen e negociatave me Tiranën dhe Shkupin, por Holanda dhe Franca mbeten skeptike për këtë vit. Të paktën 2 vende europiane pritet këtë javë t'i thonë jo Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut për hapjen e bisedimeve me Bashkimin Evropian. Qëndrimin e bën të ditur të martën ministrat e jashtëm të Hollandës dhe Francës në nisje të konsultimeve për vendimin për 2 shtetet ballkanike. With regard to Albania, we think that more progress has to be shown. 2 vendet kanë bërë shumë përpjekje, por në lidhje me Shqipërinë mendojmë se ka shumë punë për të bërë dhe nuk është ende gati të fillojë negociatat, deklaroi kryediplomati hollandez Stef Blok, një sinjal refuzues dha edhe homologja e tij e Francës. Në parim Franca nuk e kundërshton perspektivën e Ballkanit Perëndimor në Bashkimin Evropian. E dim që ky është një proces i lodhshëm, i gjatë, por më parë duhet të sigurohemi që reformat e marra përsipër të jenë reale, të besueshme, për t'i dhënë besim si rajonit edhe Europës, u shpreh ministrja Amélie de Montchalm. Gjermania, si edhe më herët, apeloi homologët e saj europian të marrin një pozicion më konstruktiv për Tiranën dhe Shkupin pavarësisht rezervave. Bashkimi Evropian ka përgjegjësi për paqen, stabilitetin, demokracinë dhe pajtimin në Ballkanin Perëndimor, dhe kjo do të thotë që duhet të mbajmë premtimet e dhëna, deklaroi ministri gjerman për Europën, Michael Roth. Ministrat e jashtëm të Bashkimit Evropian janë mbledhur të martën në Luksemburg për të përpiluar draft konkluzionet që do të miratohen brenda 3 ditëve për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Kryediplomati në detyrë i Shqipërisë Gencaka e ka cilësuar takimin historik, pasi pritet të vulos fatin e Shqipërisë, por edhe të vlerësoj vendin për reformat më ambicioze dhe kurajoze të gjithë rajonit. Një tjetër vonesë do na devionte nga reformat dhe progresi do shfrytëzohej nga rivalët strategjik të Europës, shtoi Cakaj në Twitter. Ndërsa ministrat e jashtëm vjojnë takimin në Luksemburg, kreu i qeverisë Edi Rama doli një komunikim nga profili i tij në rrjetin social Facebook, ku paralajmëroi vendimin negativ për negociatat. Sipas Ramës, cili do qoftë vendimi i BE-s, dielli do të lindë përsëri, ndërsa përpjekja do të vjojë. Shumica dërmuese e shteteve anëtare duan çeljen e menjëhershme të negociatave për anëtarësim me 2 vende, edhe me Shqipërinë, edhe Maqedoninë e Veriut, pa kushte. Gjermania, e cila sot udhëheq frontin e POS, ka zgjedhur një pozicion të ndryshëm nga ai shumicës vendeve anëtare. Ajo e ka lidhur pohën me disa kushte të cilat janë të arsyeshme për ne dhe jo të parëndësishme për të afruar Francën dhe 2-3 vendet që deri më sot janë në pozicion të pafavorshëm lidhur me pritshmërinë tonë. Franca dhe ato 2-3 vende nuk kanë dalë sidoqoftë ende në një pozicion përfundimtar dhe siç është plotësisht e mundur të mos lëvizin deri në fund nga pozicioni i tyre, nuk është krejt e pamundur që të pranojë një vendim kompromisi. Presidenti i Francës ka një vizion dhe qasje publikisht shpallur prej ditës së parë të zgjedhjes së tij për një reformim të thellë të Unionit, përpara se sa të vazhdohet me zgjerimin e Bashkimit Evropian. Emmanuel Macron nuk është i gatshëm të shtyjë më fort integrimin evropian të Ballkanit Perëndimor, pa shtyrë më parë reformimin e vetë Unionit. Por, cili do qoftë ai përfundim të nesërmen e mbledhjes Këshillit Evropian, dielli do të lindë përsëri dhe dita do të jetë vazhdimi i natyrshëm i kësaj përpjekje historike shtetbërje europiane drejt Europës dhe Shqipërisë europiane që duam për fëmijët tanë.
jo për Brukselin, jo për Berlinin, jo për Parisin, jo për Bashkimin Evropian, po për Shqipërinë, shqiptarët. Shefja e misionit të vëzhguesve të OSBE-ut Andrew Glover është rikthyer në Tiranë pas raportit të ashpër të pasvotimeve të 30 qershorit. Ajo ka takuar kreun e PD-s Basha dhe kryetaren e LSI-s Monika Kryemadhi, ndërsa do të vijojë takimet edhe për 2 ditë me palët e tjera. Glover tha se po diskuton për rekomandimet e lëna pezu. Pak ditë përpara vendimit përfundimtar për negociatat e Shqipërisë me Bashkimin Evropian, i cili ka vënë si kusht kryesor reformën zgjedhore, në Tiranë është rikthyer shefja e misionit të Odirit, Odri Glover. Ajo ka takuar veçmas kryetarin e PD-s Basha dhe kryetaren e LSI-s Kryemadhi, me të cilët mësohet se ka diskutuar edhe për propozimet që ata kanë në lidhje me këtë reformë. Pas takimit me kreun demokrat, Glover nuk preferoi të flasë shumë për median, duke thënë se po vijon me përpunimin e rekomandimeve të lëna pas 30 qershorit. Ka një keq kuptim, sepse ne nuk ishim ndërmend për një konferencë shtypi, nga që nuk kemi një mesazh për t'i dhënë medjeve. Jemi këtu për raportin përfundimtar dhe rekomandimet që ai përmban, të cilat i kemi diskutuar dhe do të vijojmë t'i diskutojmë. Ne vazhdojmë t'i përpunojmë rekomandimet. Jemi në diskutime dhe nuk kam asnjë mesazh për ju. Ndodhemi këtu dhe takimet do të vijojnë dhe nesër e pas nesër, por aktualisht sot nuk ka asgjë për të thënë. Sapo të kemi një informacion për të ndarë me ju, sigurisht që do t'ju vëmë në dieni. Glover do të vijojë takimet në Tiranë edhe në 2 ditët në vijim, ndërsa në raportin e pas 30 qershorit thuhej se ato u zhvilluan në një klim gërçi dhe polarizimi politik, dhe votuesit nuk e patën mundësinë të zgjidhin mes disa opsioneve politike. Majoranca po vijon punën në Komisionin e Reformës Zgjedhore, pa opozitën. Kjo e fundit ka nisur punën për të dalë me një draft paralel që do ta bëjë publik në ditët në vijim. Deputetët e opozitës re parlamentare janë ndarë në 2 grupe që duket se do të zyrtarizohen shumë shpejt. Pas shkarkimit të Rudina Hajdarit si kryetare, Korab Lita, që mori drejtimin e grupi demokrat, thotë se Hajdari e pranoi dorëheqjen, por diçka e tillë mohohet nga vetë Rudina Hajdari, e cila ka nisur përpjekjet për të shtuar pjesën e mbetur të grupit të saj. Opozita parlamentare është ndarë në dysh dhe duket se po shkon drejt krijimit të 2 grupeve të veçanta. Një ditë pasi lajmëroi shkarkimin e Rudina Hajdarit nga kryesimi i grupit dhe zëvendësimin prej tij, Korablita sqaroi për mediat se ishte vetë Rudina Hajdari që deklaroi dorëheqjen verbalisht përpara grupit. Pas bërës prezente të shpërdorimit të besimit tonë prej 6 muajsh si në aspektin organizativ, politik e deri në atë ligjor, zonja Hajdari në mënyrë verbale deklaroi dorëheqjen e saj në përbalë grupit. Pas këtij momenti, grupi kaloi në procesin zgjedhor të zgjedhjes sekretarit të tij. Vetë Rudina Hajdari kishte lajmëruar një konferencë për mediat, por për shkak se nuk mund të ishin të pranishëm dhe disa deputet të tjerë mbështetës të saj, e ka shtyrë për të mërkurën. Ishte kreu i Partisë Konservatore, Kujtim Gjuzi, i cili doli në mbështetje të Hajdarit, duke akuzuar falangat e vjetra, siç i quajti ai politikanët e vjetër që duan të përçajnë opozitën. Ne jemi të gatshëm të themi të gjithë shqiptarëve se Rudina Hajdari është një njerëz që është qytetare shqiptare amerikane e studiuar në Amerikë. Është e bia e liderit demokracisë anëtare. Dhe kur nuk mund të goditet, jo vetëm se është në zonën e nderuar, por është një politikane e re. Një prej deputetëve që fillimisht u bashkua me Korablitën për ndryshimet në grupin e opozitës, Halit Valteri, tërhoqi firmën, duke thënë se ishte një keq kuptim dhe se do të sqarohet në seancën e së njëjtës. Numri të koncesioneve mund të shtohet edhe parku i Butrintit. Ministre e Kulturës ka premtuar se nuk do të lejojë një projekt të tillë, megjithatë për menaxhimin e parkut kombëtar do të ketë bashkëpunim me fondin shqiptaro-amerikan. Edhe parku i Butrintit nuk i ka shpëtuar projektit për t'u dhënë me koncesion. E pyetur nga gazetarët, Ministria e Kulturës Elva Margariti ka premtuar se nuk do të pranojë asnjë propozim të tillë. Ajo çfarë ne krijojmë në partneritet me fondacione të tjera, të cilat shkrihen më pas në një dhe krijohet një fondacion i ri i posaçëm, ku siç thash Ministria është në krye të saj,
lind pikërisht në bazë të një plani menaxhimi, të një plani biznesi. Fillojmë dhe flasëm për herë të parë për plani menaxhimi dhe plani biznesi me një afat të paktën 10 vjeçar. Dhe kjo mund të bëhet vetëm me partner strategjik. Deklarata e ministres është bërë në konferencën e përbashkët të mbajtur me shefin e bordit të Fondit Shqiptaro-Amerikan të Zhvillimit Michael Granov, ku prezantua drafti për menaxhimin e integruar të butrintit. Që ne më së fundi kemi një kuadër ligjor, që ne më së fundi kemi një mundësi ndryshe, duke filluar që ne këtu në ministri, që të ndërtojmë planet e menaxhimit për sitët tona të kulturës. Granov e cilësoi të vështirë hartimin e projekt ligjit për menaxhimin e butrintit, ndërsa u shpreh se ky park kombëtar nuk tregon vetëm të shkuarën, por përmes rijetësimit të tij mund të përfaqësojë edhe të ardhmen. Shpërblimi i fundvitit për pensionistët mbetet ende në pikpyetje. Pavarësisht propozimit të Komisionit të Ekonomisë për përfshirje në ndryshimet e buxhetit, Ministria e Financave theksoi se më parë do duhet të shihen të ardhurat. Qeveria ende nuk ka një vendim përfundimtar për të dhënë një shpërblim në fund të vitit. Në diskutimin për ndryshimin e buxhetit për shkak të tërmetit, kryetari i Komisionit të Ekonomisë ka kërkuar përfshirjen e fondeve për fund vit në këtë akt. Ne kemi marrë angazhim politik dhe financiar dhe është kthyer tashmë në traditë që shpërblimi i pensionistëve dhe i familjeve në nevojë është pjesë e politikës financiare fiskale të qeverisë të kryeministrit në fund të vitit. Por për ministren e financave Anila Denaj gjithçka do të varet nga realizimi i të ardhurave në buxhet. Sigurisht që Ministria e Financave do analizojë kërkesën e bërë nga ky komision. Kjo kërkesë të ardhur më vonë se sa ky akt normativ është përpunuar. Ne do të shikojmë të gjithë vlerësimet të cilat kanë të bëjnë me zërat e shpenzimeve. Kreu i Komisionit të Ekonomisë Arben Ahmeta ishte kritik ndaj Ministrisë së Financave duke i propozuar që të bëhet kujdes me detyrimet e prapambetura, pasi po krijon një barr në buxhet. Ministre, kam merakun që në fund të vitit, si Ministria Përgjegjëse do ta keni ju këtë në kuris, pavarësisht se nuk i krijoni ju këto arrears. Pra, pavarësisht se nuk jeni ju ministria dhe personi që i krijoni këto. Por Ministria e Financave theksoi se ka pasur një ulje të detyrimeve si nëntmujor nga 115.6 në 115.2 miliard lek për këtë vit. Por është një proces që shkon paralelisht dhe këtë desha që ta komentoja. Të njëjtën gjë reflektuam në raport me RSH në fillim të vitit ku hapja e buxhetit për këtë end u bë duke vendosur detyrimet e prapambetura si pjesë kryesore përpara të vitit. Aktualisht ende nuk ka një faturë për dëmet e tërmetit, ndërsa në total buxheti u shkurtua me $30 milion ndikuar nga mos realizimi të ardhurave. Për herë të parë, njësitë vendore nuk kanë patur ankesa në lidhje me fondet e parashikuara nga buxheti i shtetit. Për vitin 2020, për 61 bashkit që tashmë i përkasin majorancës, janë parashikuar 11.2% më shumë fonde, nëse e krahasojmë me 2019. 61 bashki që tashmë i përkasin mazhorancës që prej qershorit të këtij viti do të marrin më shumë para nga buxheti i shtetit. Në nisje të diskutimit për projektin e vitit 2020 për njësitë vendore, është parashikuar një rritje me 11.2% ose 5.7 miliard lek. Pesha më e madhe e fondeve do të shkojë për arsimin parashkollor. Zëvendës ministri i Financave Elton Haxhi u kërkoi kryetarëve të bashkive më shumë kujdes për mos krijimin e detyrimeve të prapambetura dhe për taksën e pronës. Buxheti total i qeverisës vendore do të jetë 11.2% më i lartë se sa i vitit 2019, ose 5.7 miliard lek më shumë se sa në vitin 2019. Transferta e pakushtëzuar do jetë mbi 600 milion lek, më e lartë se sa transferta e pakushtëzuar në vitin 2019. Ndërkohë, kryetari i Këshillit të Qarkut të Tiranës, Aldrin Dalipi, kërkoi më shumë vëmendje për fondin e emergjencave në këtë buxhet. Do doja të cilja në vëmendje për gjithë aktorët që janë pjesë e këtij konsultimi që nis sot dhe do të vazhdojë në nivel qendror dhe vendor, se një vend të rëndësishëm duhet t'i kushtohet në këtë projekt buxhet, pra në projekt buxhetin e vitit 2020, emergjencave civile, nisur dhe nga situata me të cilën u përballëm së fundi. Në total, transferta nga buxheti qendror për bashkitë parashikohet të jetë 25.4 miliard lek. E pranishme në këtë diskutim ishte edhe kryetaria demokrate në detyrë Voltana Ademi.
Pas largimit të 3 drejtorëve të kadastrës Vlorës, zëvendës kryeministri Erion Braçe ka shkuar në Vlorë për të parë nga afër situatën me dosjet e pronave. Fiks në orën 8 të mëngjesit të kësaj marte, Braçe ka inspektuar edhe zbatimin e orarit nga administrata. Ora 8 e mëngjesit gjeti në dyert e kadastrës së Vlorës zëvendës kryeministrin Erion Braçe në një inspektim blic në institucionin që nuk po gjen qetësi. Mësohet se numri 2 i qeverisë ka pasur një bisedë me drejtorin e komanduar tashmë Taulant Cinamati në lidhje me dosjet e pronave për të cilat nuk janë zbatuar ende vendimet e gjykatës së lartë. Gjatë bisedës theksi është vendosur tek dosja më problematike e momentit, ajo e pronave në Jale, e cila është bërë shkak për largimin e 3 drejtuesve të lartë dhe shkarkimin e disa punonjësve të niveleve të ndryshme. Zbatimi i orarit, paraqitjes në detyrë i punonjësve të administratës dhe ankesat e qytetarëve ishin një tjetër qëllim i inspektimit të zëvendës kryeministrit, që vetë nuk pranoi të bëjë komente. Mos ti ngatrojmë gjërat. Për kadastrën flasim një herë tjetër. Ndërsa në ceremoninë e 75 vjetorit të çlirimit të Vlorës, Braçe nuk nguroi të lëshojë deklaratat e forta, duke shënjestruar opozitën për ndarjen e kremtimeve për çlirimin dhe integrimin. Kjo është java vendimtare, ku ne presim një vendim nga ata me të cilët ishin më aleat 75 e 80 vjet shkuara, nga ata të cilët si kemi trastuar kur, nga familja e madhe e Bashkimit Evropian. Është një vendim që e meritojmë, edhe për zgjedhjen e BRT-ve vitën e parë. Është një vendim që e meritojmë, edhe për zgjedhjen që kemi bërë këto 30 vite, për të qëndruar në parimet e forta, kundër fashizmit, kundër populizmit. Edhe pse sinjalet nga Brukseli nuk janë pozitive për çeljen e negociatave mes Shqipërisë dhe BE-s, Braçe tha se vendi ynë meriton dhe do të jetë pjesë e familjes europiane dhe ky është një bashkim, sipas tij, i pandalshëm. Drejtori i përgjithshëm i burgjeve Agim Ismaili ka ngritur në kuvend shqetësimin se nga burgjet po porositen vrasje dhe hetimet mungojnë. Gjatë raportit në Komisionin e Sigurisë, ai deklaroi se këto raste janë referuar në organin e akuzës, ndërsa shtoi edhe problematikën e izolimit të burgosurve VIP që pritet të zgjidhet si çështje nga sistemi 41 bis. Disa prej të burgosurve që po vojnë dënimin në vendet e izolimit kanë porositur vrasje, raste të cilat nuk janë hetuar. Shqetësimi është ngritur nga drejtori i përgjithshëm i burgjeve Agim Ismaili gjatë raportimit në Komisionin e Sigurisë. Sipas drejtorit, përveç porositjes së vrasjes, në të kaluarën ka qenë shqetësim edhe përdorimi i celularëve, për të cilat gjithashtu nuk ka patur një hetim të mirëfillt. Dihet si në gjithë botën edhe në Shqipëri ka pasur raste që nga burgu janë porositur edhe vrasje. Kaluar. Këto në fakt hetime nuk kanë qenë të tilla nga organi i prokurorisë, çështja që ne kemi adresuar te prokurori përgjithshëm, kurse burgu kryhet përmes sendeve ndaluar celular ose bie në mënyrë ndryshme të komunikimit. Duke raportuar mbi situatën në burgje, Ismaili deklaroi se sistemi 41 bis pritet të izolojë 270 të burgosur VIP, duke qenë se më herët asnjë prej tyre nuk është izoluar. Mund të urdhëroj izolimin dhe mbikëqyrjen e posaçme për një periudhë 3 muajore të secilit burgosur që kryen ato shkelje. Në fakt, ajo normë nuk është zbatuar asnjëherë që nga 98-a deri në vitin 2019. 41 bisin, siç e përmenda më sipër, pikëparë kemi si drejtori i përgjithshëm të burgjeve kemi të skanuar krejtësisht listën e personave të cilët potencialisht mund të nënshtrohen atij regjimi. I pyetur nga Spartak Braho për vrasje në kavaj nga shefi i sigurisë së burgut në Durrës, Ismaili deklaroi se nuk ka lidhje me detyrën. Sipas tij, ka një risk të shtuar të përfshirjes së policëve të burgjeve në aktivitete kriminale. Natyrisht, ato që lexuam media, nisur nga fakti që ka një çështje për trafikim drogë, përfshirje të mundshme e tjerë, është e lexuar me shumë vëmendje, është e vërtetë që ka një risk të shtuar që punonjësit e policisë burgjeve të përfshihen pse jo edhe në konkret në trafik drogë, pra për t'ju sjellur burgosurve atë që ata duan. Gjatë diskutimit, drejtori i burgjeve u pyet edhe për pretendimet e avokatit të Izet Axhis, sipas të cilit gjatë transferimit të krimet e rënda, makina e klientit të tij ka pasur aksident. Ismaili deklaroi se masat e sigurisë janë të njëjta për të gjithë, ndërsa gjatë transferimit të Axhis nuk ka patur asnjë aksident.
Seanca kur prokuroria pritet paraqiste konkluzionet dhe ku do të kërkonte dënimin për Arbër Çekajn, biznesmenin akuzuar për trafikun e 613 kg kokain, është shtyr për në datën 22 tetor. Shkak u bë mungesa e avokatit Max Axhia, i cili ndodhet prej disa ditësh i shtruar në spital. Ka qenë vetë Çekaj që ka kërkuar shtyrjen e seancës, duke thënë se avokati Axhia e ka ndjekur çështjen nga fillimi dhe nuk mund të marrë një avokat tjetër. Vonesa e letër porosive nga SBA në lidhje me hetimin e nisur për pastrim parash ndaj kryedemokratit Basha, ish sekretarit përgjithshëm Arberenistani dhe financierit Ilir Dervishaj, ka detyruar prokurorin të shtyjë edhe me 3 muaj hetimet. Drejtuesit e PD-s akuzohen për fshehjen e një financimi prej $650.000 në SBA për fushatën elektorale të vitit 2017. Prokuroria e Tiranës ka vendosur zgjatjen dhe me 3 muaj të hetimeve për liderin e opozitës Lulzim Basha, ish deputetin Arberenistani dhe financierin e Partisë Demokratike Ilir Dervishi. 3 zyrtarët e Partisë Demokratike janë në hetim si persona të dyshuar për pastrim parash e falsifikim formularësh në lidhje me financimet ruse në SBA për zgjedhjet parlamentare të vitit 2017. Shkak për zgjatjen e hetimeve është bërë vonesa e letër porosive nga SBA. Lulzim Basha së bashku me ish sekretarin e përgjithshëm të Partisë Demokratike dhe Ilir Dervishin, sipas prokurorisë akuzohen për falsifikim dhe fshehje të financimeve. Kreu i Partisë Demokratike akuzohet se ka fshehur financimin prej $650.000 në SBA për fushatën elektorale të vitit 2017. Prokuroria e Tiranës është ndihmuar dhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe FBI, duke furnizuar me të dhëna dhe informacione. Konkretisht mbi Bashën, Ristani dhe Dervishin rëndojnë akuzat për pastrim të produkteve të veprës penale ose veprimtarisë kriminale, pastrim parash dhe falsifikim të vulave, stampave ose formularëve. Akuza këto që rrezikojnë të dënojnë deri në 10 vite burg. Pak muaj më parë, prokuroria deklaroi se njëra nga këto pagesa rezulton të jetë bërë nga Binjata Trajt. Një çift të moshuarish u grabitën në banesën e tyre në Korçë nga 2 persona të armatosur dhe të maskuar. Ata treguan se ishin duke ngrënë darkë kur 2 persona u futën në banesë dhe nën kërcënimin e armëve i morën para dhe sende me vlerë. Grabitje me bukë në gojë. Një çift të moshuarish korçar përjetuan këtë tmerr ndërsa ran prej një grabitje me armë në banesën e tyre. Ngjarja ka ndodhur rreth orës 21:45 minuta në shtëpinë e Foni Rapos, në lagjën 3 të qytetit. Duke i dhunuar dhe kërcënuar, autorët i kanë marrë bashkëshortëve të moshuar një sasi parash, ndërsa para se të largohen i kanë lidhur në krevat. Kryefamiljari Foni Rapo ka rrëfyer tmerrin e përjetuar. Na hyrë me njëri brenda të maskuar. Sa persona? 2 veta. Me pistolet. Me kanë goditur. I me shok që është në spitalet. E goditur shumë ata me shishe. Edhe mua me këtë më goditur. Me shishe. Mua më lidhë dorë se unë arrita desha të dilja. Të dilja. E rojta krupo. Se njeri ishte aty me neve. Mi pa ajdere është e mbyllë dhe në ta edhe unë me njëre pastaj me zunë atje. Grabitësit kanë përfituar nga fakti se 2 pleshtë jetonin si çift i vetmuar, pasi fëmijët i kanë emigracion, si dhe kanë realizuar vjedhje në një orë ku kishte interesim për ndeshjen e kombëtares shqiptare të futbollit. Bashkëshortët e moshuar morën ndihmën mjekësore në spitalin e Korçës dhe ndodhen jashtë rrezikut për jetën. Do të flasim tani